Mirëmbrëma të gjithëve të dashur miq, mirëserdhët në edicionin qendror të lajmeve në Ora News. Do të njemi fillimisht me titujt kryesore, më pas do ndiqni me detaje ngjarjet kryesore të kësaj të diele. Pas avionit në Divjak, policia kontroll të gjithë territorit për kultivimin e drogës. Basha e nis nga Lushnja turin për protestën kundër kartelit të drogës në Shqipëri. Kufit të sigurt nga kriminaliteti, Tahiri dhe Cani inspektojnë pikat doganore. PD ka deklaruar se Rama refuzon të dëgjojë zërin e ndërkombëtarëve për ligjin e ILDKP-s. Ndërsa Serbia e Bosnia po përballen me një val të re të përmbytjeve, deri tani janë regjistruar 35 të vdekur. Ora News, të parët për lajmin e fundit. Trafiku i drogës edhe ngjarja e një jave më parë me avionin e rrëzuar në Divjak duket që e ka vënë policinë në kushte të tjera. Tre ditë pas kësaj ngjarje është mësuar se policia e shtetit ka shpërndar një urdhër të menjëhershëm për të gjitha komisariatet në të gjithë territorin e vendit me qëllim që ato të kontrollojnë të gjitha zonat ku mbillet kanabisi e të klasifikojnë ato në ato me rrezik shmëri më të lartë, të mesme dhe të ulët. Për të gjithë ata drejtues të policisë që nuk do t'i zbatojnë këto masa, do të ketë edhe ndëshkime disiplinore. Tre ditë pas rënjes së avionit në bregdetin e Divjakës, Drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit ka nxjerrë një urdhër të veçantë për kontrollin e territorit për identifikimin dhe asgjësimin e bimëve narkotike. Urdhri mban datën 13 maj dhe ka për synim luftën më efikase dhe më të organizuar nga strukturat e policisë kundër fenomenit të kultivimit të kanabisit. Qëllim tjetër i këtij urdhri është kontrolli i plot i territorit dhe ndarja e përgjegjësive të strukturave policore. Dokumentimin e kësaj veprimtarie kriminale dhe arrestimin e autorëve, urdhri detyron komisariatet e policisë që të bëjnë vlerësimin e situatës në lidhje me mbjelljen e kanabisit, informacionet që kanë, personat që merren me këtë veprimtari, zonat që e kultivojnë, si dhe të bëjnë klasifikimin e zonave nga ato me risk më të lartë, të mesëm dhe të ulët. Sipas këtij urdhri, komisariatet do të ngrejë një grup pune i cili në përbërje do të ketë një shef seksioni, specialist për krimet të zonës, agjent gjyqësor, ndihmës specialist për rendin dhe punonjës policie të komisariatit. Këto grupe kontrolli, sipas urdhrit të drejtorisë së policisë, do të kenë detyrë të njohin dhe vlerësojnë situatën në zonën që mbulojnë. Detyrë e grupit të gjithashtu të identifikojnë bimët e kultivuara dhe të organizojnë punën për kapje në flagrancë të autorëve, duke kryer dhe veprime të plota procedurale. Vëmendje do t'i kushtohet bashkëpunimit me pushtetin vendor për të identifikuar pronarët e tokave, ndërsa për çdo kontroll do të hartohet raport shërbimi dhe informacione për datën dhe pjesën e kontrolluar. Mbas të këtyre informacioneve mund të kërkohet edhe mbështetje shtesë. Shefat e komisariateve në bazë të këtij urdhri do të kërkojnë informacione edhe nga punonjësit e policisë në bazë të zonave ku banojnë. Gjithashtu do të merren masa për planifikimin e limitit shtesë të karburantit, mjeteve dhe pajisjeve të tjera të nevojshme për mbështetjen e strukturave policore. Për të gjithë ata që nuk zbatojnë këtë urdhër, do të fillojnë masa disiplinore, ndërsa për zbatimin e detyrave ngarkohen zëvendës drejtorët e policive të qarkut. Ora News, aty ku ngjarja ndodh. Ndërkohë opozita është e vendosur të vazhdoj procesin e nisur pak ditë më parë për protesta në të gjithë vendin, madje për të organizuar protestën e radhës, kryetari i Partisë Demokratike ka vendosur të nisë një tur takimesh me qytetarët për t'i nxitur ata të dalin në rrugë kundër qeverisë. Ky tur ka nisur me Lushnjën, rrethin ku 8 ditë më parë u rrëzua avioni i trafikut të drogës. Ngjarja e Divjakës ndryshoi diskursin politik të opozitës përballë kryeministrit Edi Rama, ndaj edhe kryetari Lulzim Basha jo pa qëllim nisi nga Lushnja takimet me qytetarët me sloganin një popull në këmb kundër drogës, Rama në shtëpi. Basha tha se trafiku i drogës është sot një rrezik kombëtar, ndërsa akuzoi se me bekimin e Edi Ramës trafikantët janë shpërblyer me poste qeveritare. E keqja ka shkuar larg dhe e keqja nuk ka ndërmend të ndalet. Avioni i drogës që mbeti në rërën e Divjakës është vetëm maja e icebergut.
narkotrafiku kërkon të kap poste kyç, si që ka kapur, por në mas të gjerë të blejë mandate. Si që duket se ka blerë me 23 qëshorë të marë pushtetin e popullit dhe pastaj ta shëndroj në pushtet të drogës dhe parave pista. Përgjësia e kryeministrit është evidente. Mbi 40 persona janë emruar nga ashtu quajtur rilindje me precedent të pastër penal në narkotrafikim apo të dënuar për narkotrafikim. Për krye opozitarin, përpjekja e Ramës për të fshehur të vërtetën e trafikut të drogës me avion tregon implikimin e tij të drejtë për drejtë, ndaj bashkëftoi qytetarët që të bëhen pjesë e protestës së ditës së premte para kryeministrisë për të nxjerrë jashtë Shqipërisë kartelin e drogës dhe për të çuar Edi Ramën në shtëpi. Me qëndrimet që kanë mbajtur ndaj këtyre zhvillimeve tregon se nuk është i pafuqishëm, por është i implikuar nga narkotrafiku, po e inkurajon, po e mbështet dhe po e mbulon me veprimet e tij. Dhe ky është motivi që ne sot kërkojmë që Edi Rama të mbajë përgjegjësitë e veta dhe të largohet nga qeverisja e vendit. Të bëhemi me praninë tonë pjesë e një bashkimi të madh dhe të fuqishëm që do ta detyrojë kartelin e drogës të dalë jashtë Shqipërisë dhe Edi Ramën të shkojë në shtëpi. Të premte në orën 11 të bashkohemi në bulevardin të shpojë të kombit për t'i thënë jo drogës, po Shqipërisë Europiane, Edi Rama në shtëpi. Partia Demokratike ka paralajmëruar se do të protestojë deri në dorëheqjen e kryeministrit Edi Rama dhe qeverisë së tij, ndërsa kryetari Basha ka nisur në këtë mënyrë nga Lushnja përgatitjet për të premten kur do të zbres në rrugë për të dytën herë me kërkesën tashmë të panegocueshme Rama i. Kaq për Partinë Socialiste, thirrjet e opozitës për protesta masive kundër qeverisë nuk janë gjë tjetër përveç se tentativa për të bllokuar rrugën e integrimit të Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian. Ka qenë deputeti e Partisë Socialiste Esmeralda Shkjau që ka thënë se thirrjet për protesta janë pa vend dhe bazohen thjesht në një val tërbimi pseudo-opozitar. Qytetarë, dilni në protestë dhe mbështesni ata që për 8 vjet me radhë ngritën bastionin e drogës në Lazarat, linjat e drogës në tokë, detë e mesa duket edhe ajër. Dilni e protestoni bashkë me prodhuesit e drogës, të cilët sigurisht sot kanë të gjitha arsyet pse të jenë të pakënaqur nga puna e policisë dhe e shtetit, që trafikun e drogës po e ndëshkon. Dini në protest dhe mbështisni ata që hapën kanalet e kontrabandës së naftës dhe cigares, që sigurisht sot janë të mërzitur pasi pagesat e majme për djalin apo vajzën e kryeministrit nuk ua hapin më dyert si gjatë 8 viteve të shkuara. Dini të premte në protest për të mbështetur organizatorët e shpërthimit tragjik të Gërdecit dhe vrasjeve të 21 janarit, që sot më shumë se kur kanë filluar të trëmbën drejtësisë që mund të vonoj ende, se ende e kanë në dorë me veglat e tyre, por s'do të harroj në asnjë mënyrë të çlirohet e të bëj drejtësi. Opozita sigurisht që duhet të tentoj çdo gjë për të ndalur rrugën tonë drejt Europës. Të dashur miq, në emër të kryetarit të Partisë Socialiste, të grupit ton parlamentar, ju kërkojmë thellësisht ndjesë për shqetësimin e krijuar nga kjo val tërbimi pseudo-opozitar. Shpif, se diçka do të mbetet, është motoja e tyre. Lufto e prap lufto kundër krimit e korrupsionit, është motoja e secilit prej nesh. Dhe sot, fatkesisht, kjo opozitë e mirë është bërë pasqyra ku krimi e korrupsioni frymëzohen duke mos u ndjerë vetëm në luftën me shtetin e me ligjin. Ndërkohë, histori të tjera të trafikut të drogës vazhdojnë të shtojnë çdo ditë. Këtë herë historia e kamionit të bllokuar në Nuremberg të Gjermanisë me 645 kg kanabis. Në tetor të vitit të shkuar kishte leje të rregullt shqiptare. Pas debatit që nisi 2 ditë më parë, sot ka ardhur edhe reagimi nga ambasada gjermane në Tiranë, e cila ka sqaruar lajmet e publikuara së fundmi në mediat gjermane. Ambasada nënvizon se ka qenë një operacion i përbashkët, ndërsa zbulon se pjesëtar të tjerë të këtij grupi kriminal në Shqipëri mbeten ende të pazbuluar. Të pa identifikuar. Pas Ministrisë së Brendshme dhe Ambasada Gjermane në Tiranë ka reaguar në lidhje me bandën shqiptare të trafikimit të drogës në Gjermani. Në njoftimin për mediat theksohet se kamioni i bllokuar më 30 tetor të vitit që shkoi në Nuremberg ishte i pajisur me leje qarkullimi shqiptare. Raportimet e publikuar në mediat shqiptare i referohen një deklarate për shtyp
të zyrës së hetimit doganor të Mynihut publikuar me 16 maj të këtij viti, në kuadër të një kontrolli të përgjithshëm doganor realizuar më 30 tetor të 2013-s në Nuremberg, procesi të verifikimit u nënshtrua edhe një kamion me leje qarkullimi shqiptare. Një kontroll rutinë i kamionit me ndimin e qenit antidrog rezultoi pozitiv, çka shërbeu si shkak për të një kontroll të imtësishëm të bllokut të gurit me peshë 17 tonë ngarkuar në këtë kamion. Në brëndësi të bloku të betonit u gjetën 374 pako me peshë neto 645 kg thuhet në deklarat. Mëtej ambasada Gjermane pranon se jetimet e kryra nga autoritetet kompetente shqiptare dhe Gjermane treguan se autor krimesh në Gjermani dhe të tjerë deri më sot të pa identifikuar plotësisht në Shqipëri kishin organizuar në bashkëpunim disa dërgesa marihuane nga Shqipëria në drejtim të Evropës perëndimore. Ajo që bëhet e ditur nga ambasada Gjermane është fakti se policia shqiptare së bashku me partnerët e saj Gjerman arritën të identifikojnë kamion dhe personat të tjerë, të cilët eventualisht janë përgjegjës për transportet të tilla të ngjashme në drejtim të Gjermanisë, Italisë dhe Hollandës. Kështu autoritetet hetimore në Gjermani mundën të kapnin një tjetër sasi marihuane për 150 kg të fshehur në një kamion, si dhe të ndalonin autorët tashmë të njohur prej procesit të hapur që në tetor të vitit 2013. Ndërkohë vijojnë verifikimet e mëtejshme që kanë të bëjnë me këtë grup kriminal, ndërsa dy vëllezërit shqiptarë që drejtonin ishin shenjestruar 2 vjet më parë, por nuk ishin siguruar prova kundër tyre. Ndërkohë për kryeministrin Rama, deklarata e dhënë nga ambasada e Gjermane ka zbuluar edhe alarmin fals të dhënë nga godina e shqupit për sasinë e drogës si dhe grupin e trafikantëve shqiptar të kapur së fundmi në Gjermani. Siç e kemi nënvizuar edhe më parë, rivendosja e lidhjeve të bashkëpunimit me partnerët në fushën e luftës ndërkufitare kundër krimit të organizuar dhe trafiqeve është një nga arsyet e kapjeve spektakolare që po bëhen edhe në luftën kundër drogës. Edhe ky i fundit në Gjermani është vetëm një prej shembujve të bashkëpunimit, shkruan kryeministri në Twitter. Ndërkohë veç drogës, kryeministri Rama ka kushtuar vëmendje sot në Twitter edhe mushkonjave, duke përgëzuar aksionin e nisur në zonën e Butrintit, por i bëhet nga qeveria pas 23 vjetësh operacioni për dezinsektimin e bregdetit në prag të verës për një turizëm pa mushkonja, shkruan kryeministri në rrjetin social. Ndërsa ministrat Tahiri dhe Cani kanë garantuar sot nga porti i Durrësit se kufit e fendi do t'jenë pika e ndalesës për çdo veprimtari kriminale. Të dy ministrat kanë garantuar se do të punojnë për të rritur standardin e shërbimeve edhe të sigurisë në të gjitha pikat e kalimit kufitar të Shqipërisë, sidomos në prag të sezonit veror, kur fluksi i atyre që kalojnë në kufit shqiptar rritet ndjeshëm. Pikat kufitare dhe portuale do të transformohen në pika ndalese për çdo fluks kriminal. Në prag të sezonit turistik, ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri dhe ai financave Shkëlqim Cani kanë inspektuar procedurat e kalimit të mallrave dhe njerëzve në portin e Durrësit. Ministri Tahiri u shpreh se po punohet për rritjen e standardeve të shërbimeve dhe sigurisë në të gjitha pikat kufitare, sidomos gjatë verës kur ka më shumë fluks të lëvizjeve. Për të ofruar një pikë ndalese për qytetarët, përfshirë këtu dhe shërbimin dhe kontrollin, në mënyrë që kufirit të perceptohet dhe të ndjehet nga qytetarët, ashtu siç thash, jo vetëm një hapësirë lirie për të lëvizur lirshëm, jo vetëm një hapësirë liberalizuese për zhvillimin tregtar dhe ekonominë, por nga ana tjetër dhe një pikë e fortë ndalese dhe bllokimi për çdo fluks kriminal, qoftë ky në dalje apo në hyrje të Republikës së Kipris. Kjo vlen për të gjitha pikat kufitare, pa asnjë dyshim. Ne jemi mjaft angazhuar që jo vetëm në kuadrin e sezonit turistik që na angazhon më shumë, por në kuadrin e shërbimit të përditshëm të qytetarëve të ofrojmë një standard tjetër shërbimi dhe sigurie për ta. Ndërkohë, ministri i Financave Shkëlqim Cani ka theksuar rëndësinë e bashkëpunimit institucional për të përmirësuar procedurat e lëvizjes së njerëzve dhe mallrave. Ne jemi në prag sezonit. Dhe në fakt ka një intensitet në kërkesën ndaj përgjigjes ndaj qytetarit dhe ndaj mallrave në mënyrë që të përshpejtohet procedurat, kemi sigurinë e tjerë. Në fakt, kjo është koincidencë, sepse unë do të desha me që e kam krah ministrin, kolegun tim, që të thoja që ne kemi bashkëpunim të vazhdueshëm. Është çështje rutinë, kjo çështje e inspektimeve, kontrolleve tashmë. Ne dukemi apo s'dukemi, ne gjithnjë kemi bashkëpunim. Inspektimet e dy ministrave në portin më të madh të lëvizjes së mallrave dhe njerëzve në vendin ton vjen vetëm një ditë pas bllokimit të anijes me 47 ton cigare kontraband. Ministrat paralajmëruan kontrolle të shpeshta në të gjitha pikat kufitare.
Për krahas këtyre premtimeve të qeverisë, Partia Demokratike ka bërë sot një denoncim tjetër. Ka qenë pikërisht deputeti Arben Ristani, i cili ka denoncuar emërimin e një të arrestuari për trafik droge si drejtor rajonal të transportit të Sarandës. Ristani ka thënë se Klement Balili është kapur vite më parë me 750 kg kanabis. Nga ana tjetër, Ministria e Transportit i ka hedhur poshtë këto akuza, duke deklaruar se dëshmia e penalitetit të personit në fjalë ka qenë e pastër. Opozita dhe Ministria e Transporteve janë përplasur në deklarata lidhur me emërimin e drejtorit të drejtorisë rajonale të transportit në Sarandë. Demokratët nëpërmjet deputetit Arben Ristani akuzuan qeverinë se në krye të kësaj drejtorie ka vënë një të arrestuar për trafik droge. Klement Balili është arrestuar në korrikun e vitit 2006 me 750 kg kanabis. Aksioni suksesshëm i policisë në atë kohë, pasi arrestuari dyshoi se drejtonte një klan kriminal në Sarandë dhe përreth. Kemi këtu gazetat e kohës që flasin për ngjarjen. Sot Edi Rama, njeriu në 750 kg kanabis, e ka bërë drejtor të drejtorisë rajonale transportit në rrethin e Sarandës. Ja pra kush është modeli i qeverisjes së Edi Ramës. Pak minuta më vonë, drejtoria e përgjithshme e shërbimit të transportit rrugor, nëpërmjet një deklarate përshtyp, hodhi poshtë akuzat, duke paraqitur edhe dëshminë e penalitetit, sipas të cilit Balili rezulton pa precedent penal. Ministria sqaron se në dosjen e tij, në zyrën e personelit, ekziston dëshmia e penalitetit me numër 4 datë 16/10/2013, lëshuar nga Ministria e Drejtësisë, sipas të cilës Klement Balili rezulton i padënuar. Drejtoria e përgjithshme e shërbimit të transportit rrugor shprehu keqardhje për insinuatat që hidhe në dëm të punonjësve të saj. Opozita shqiptare në deklarata të vazhdueshme ka denoncuar emërimet kriminale që sipas saj po bëhen në administratën shqiptare. Ndërkohë, një tjetër kërkesë është artikuluar sot nga selia e Partisë Demokratike nëpërmjet deputetit Eduard Halimi. Ai ka kërkuar qeverisë të ndalë revanshin kundër institucioneve të pavarura dhe duke ju referuar pikërisht ligjit për ILDKP-n të rrëzuar tashmë nga presidenti i Republikës Bujar Nishani, i cili sipas Halimit ka shqetësuar shumë edhe ndërkombëtarët. Në konferencën për shtyp sot ai ka bërë me dije edhe dy letra të OSBE-s dhe Këshillit të Europës si një përgjigje për shqetësimin e ngritur për ligjin në fjalë. Ndryshimet në ligjin për inspektoriatin e lartë të deklarimit dhe kontrollit të pasurive, të cilin presidenti Bujar Nishani e ktheu për rishqyrtim në kuvend, kanë shqetësuar edhe institucionet ndërkombëtare, të cilat shprehen të gatshme të ofrojnë ekspertizën e tyre për të mos lejuar cënimin e pavarësisë së kontrollorit të pasurive. Qëndrimi bëhet publik nga një letër këmbimi kreu të Partisë Demokratike Lulzim Basha me OSBE-n dhe Këshillin e Europës. Në përgjigje të letrave që kreu i demokratëve u ka dërguar institucioneve, vetëm pak ditë para votimit në kuvend të ndryshimeve, Këshilli i Europës dhe OSBE në dy shkresa të veçanta rikonfirmojnë se ILDKP është një institucion kyç në luftën ndaj korrupsionit dhe është e rëndësishme që të funksionojë në mënyrë të pavarur. Si institucioni i vetëm përgjegjës për monitorimin e deklaratave të pasurive të zyrtarëve të lartë, duke përfshirë antarë të parlamentit, gjyqtarë e prokuror, ILDKP luan një rol të rëndësishëm në sigurimin e transparencës dhe krijimit të besimit tek zyrtarët e vendit. Masat që mund të rrezikonin pa anshmërinë dhe pavarësinë e saj do të minonin reputacionin e ILDKP-s, thuhet në letrën e 2 majit që Këshilli i Europës i drejton zotit Basha. Ndërkohë, OSBE shprehet e gatshme të rishikojë amendamentet e propozuara për ILDKP-n në përgjigje të një kërkese që mund të vijë nga presidenti, qeveria apo parlamenti. OSBE analizon se për shkak të rolit të saj, është thelbësore që ILDKP të jetë e paanshme, e pavarur dhe profesionale, andaj çdo amendim i ligjit duhet të realizohet duke mbajtur në vëmendje këto principe. Duke thirrur në ndihmë këtë shqetësim të ndërkombëtarëve, deputeti demokrat Eduard Halimi ftoi majorancën të reflektoj. Rama jo vetëm ka shkelur kushtetutën, por në mënyrë të përsëritur, ka refuzuar të dëgjoj zërin e publikut, të ekspertve, të opozitës dhe të partnerve ndërkombëtarë, të cilët kërkojnë jo vetëm
që ILDKP të jetë e pavarur nga qeveria, por shprehen të gatshëm që të ofrojnë asistencën e tyre në forcimin e mëtejshëm të rolit kontrollues, por dhe të pavarësisë të tij. Pushteti absolut është korrupsion absolut. Dhe kjo është një arsye më shumë për të protestuar së bashku dhe për t'u bashkuar zërit të protestës mbar popullore ndaj Tiranës. Dy ditë më parë, kreu i shtetit Bujar Nishani rrëzoi majorancën duke rikthyer për shqyrtim në kuvend ligjin për ILDKP-n që me ndryshimet e majorancës së majt i heq atij të drejtën për të zgjedhur krye inspektorin. Të dyjëmë të emi lajmet nga kronika, është arrestuar kapiteni Ukrainas Janies Era 1, që po transportonte 27 tonë cigare kontraband. Volodomir Demakov akuzohet për kontraband të ngarkesës me cigare nisur nga porti i Qipros me destinacion Malin e Zi. Përfundon në pranga kapiteni Janies Era 1 si dhe shoqërohen katër anëtarët Ukrainas të ekuipazhit me akuzën e kontrabandës. Mësohet se urdhër arresti për kapitenin Volodomir Demakov është lëshuar në orët e vona të mbrëmjes së të shtunës, ndërsa pjestarët e tjerë të ekuipazhit do të jetojnë në gjendje të lirë. Kapiteni Ukrainas Volodomir Demakov akuzohet për transport të fshehtë të mallrave për të cilat paguhet akcizë. Pas ditën e së premtes në anijen me flamur të Tanzanis, u bllokua ngarkesa me 27 tonë cigare kontraband, e cila kishte si destinacion Malin e Zi. Ania Era 1 ka kërkuar që të ankorohet në portin e Vlorës për shkak të kushteve të këqija të motit, por më pas është larguar pa njoftuar, duke shkelur rregullat ndërkombëtare të lundrimit. Ngarkesa vlera e së cilës shkon në 10 milion dollar, ishte e planifikuar për t'u hedhur në tregun e brendshëm shqiptar dhe kishte cigare të firmave të ndryshme. Ania ishte nisur nga Averiu i Qipros dhe më 16 maj u bllokua pas dyshimeve që kishin lindur, pasi ishte larguar pa leje nga gjiri i Vlorës. Më pas rojat bregdetare shqiptare e kanë sjell Anien Era 1 në portin e Durrësit ku janë marrë edhe deklarimet përkatëse. Ndërkohë, një tjetër operacion i policisë së Durrësit është finalizuar vetëm pak minuta më parë. Operacioni Weekend 3, falë të cilit është sekuestruar 170 doza heroin, ka vënë në pranga 3 persona. Gjatë operacionit janë arrestuar Orges dhe Madrid Mona, përkatësisht 28 dhe 19 vjeç, si edhe Roland Tafa, 34 vjeç, që të tre banues në Durrës. Gjithashtu policia thotë se ka sekuestruar 5 gram marijuan, një pistolet tip Beretta, një krër me 7 fishek, një mask, një bajonet dhe një peshore që përdorej për ndarjen e lëndës së fort narkotika. Shkojmë tani në Korçë me historinë tragjike të një çifti të cilët e humbën fëmijën e tyre vetëm 5 orë pas lindjes. Sot babai kërkon drejtësi, madje kërkon vetë gjyqësi. Elton Demollari bën fajtor mjekët për humbjen e djalit, ndërsa nëna e foshnjës vazhdon të jetë në gjendje të rëndë depresive. Babai i foshnjës, i cili ndërroi jetë vetëm 5 orë pasi erdhi në jetë në maternitetin e Korçës, kërcënon se do të bëjë vetë gjyqësi. Elton Demolli ka kërkuar që shteti të zbardhë ngjarjen dhe të vendosë më parë drejtësinë. Sipas babait të foshnjës, mjekët janë fajtorët kryesor për vdekjen e fëmijës së tij. Demolli tregon se bashkëshorte së tij është bërë një gjelpër për parandalimin e lindjes, vetëm një ditë para se të linte, pasi mjekët kishin ngatëruar muajt. Nëse drejtësia nuk i merr masa, do t'i marr masat vetë. E gjej vetë drejtësinë. Po ta gjej vetë drejtësinë. Nëse nuk e gjej, më kanë inkurajuar shumë njerëz, shumë ta afërm që unë kam, më kanë thënë që Elton pritë se ka drejtësi për këtë punë, ka shtetë për këtë punë. Edhe unë digjova tër ta afërm e ti në regulli, tash, do e provojmë një me drejtësin, tash. Por akoma më e rëndë paraqitet gjendja psikologjike për nënën e fëmijës Manushaqen. Familjarët tregojnë se ajo ka rënë në gjendje të rëndë depresive duke tentuar edhe vetë vrasjen. Kjo është 8 muaj, nuk ka arritur në muajin e 9, që këtë kam dëgjuar unë vetë personalisht, nuk ka arritur ditë të saj, tha, do të ambajmë këtu gjersa të lindë, tha. Unë i them doktori, doktor, unë e di në muajin e 9 këtë e tash, me gjitha ta, unë do sjell kartat nga konsultorja e tash. I shpjem kartat nga mjeku i familjes, i pa kartat, ta ju sa, po që në ka në muajin e 9, tha, po gjilpera u be.
Ekspertiza mjeko-ligjore e cila do të përcaktoj shkakun e vdekjes së foshnjës, ende nuk ka dal. Prokuroria ka nisur hetimet mbi ngjarje në dy pista, mjekimi pa kujdesshëm dhe mitmarrje. Aktualisht, njëri prej mjekëve, shkëlqimi sufi, është proceduar penalisht. Lajmet mira për projektet infrastrukturore, sepse një pjesë e mirë e bizneseve tashmë i kanë përfituar detyrimet e prapambetura nga qeveria dhe kjo ka hapur rrugën edhe projekteve të infrastrukturës. Ministri i Transporteve Edmonda Gjinasto, ndërsa ka inspektuar punimet në aksin Limpo-Gradec, ka thënë se ky investim do të shërbejë për turizmin në të gjithë këtë zonë. Shlyerja e detyrimeve ndaj bizneseve hap dritën jeshile për realizimin e projekteve në infrastrukturë. Gjatë inspektimit të punimeve në aksin rrugor Linpo-Gradec, ministri i infrastrukturës Edmonda Gjinasto u shpreh se punimet pritet që të përfundojnë në mesin e vitit të ardhshëm. Për Gjinaston, ky aks është një ndër segmentet me potencialin më të madh turistik, i cili do t'i shërbejë të gjithë rajonit të Korçës. Nga zonat me potencialin më të madh turistik që ka vendi, dhe edhe ky segment e rëndësishëm midis linit të Pogradecit duhet të ketë një standard më të lartë. Kjo rrugë do të përfundojë në mesin e vitit të ardhshëm, besoj. Po aktualisht jemi duke diskutuar me përfaqësuesit të kompanisë që të bëhet gjithçka që është e mundur që kjo rrugë të shfrytëzohet dhe të shërbejë sa më mirë sezonit turistik të këtij. Sigurisht që borxhet e akumuluara kanë luajtur rolin e tyre, por besoj që edhe ndryshimet në projekt për ta përmirësuar këtë rrugë kanë pasur dhe ato ndikimin e tyre. Por siç e thash, do bëjmë gjithçka që kjo rrugë të jetë shfrytëzueshme edhe gjatë këtij sezoni veror. Aktualisht projekti për këtë aks rrugor është ndryshuar duke rritur në këtë mënyrë edhe vlerën e investimit që do të kryhet. Por edhe gjatë këtij sezoni turistik, kjo rrugë do të mbetet mjaft problematike për turistët që do të zgjedhin Korçën dhe Pogradecin. Rreshjet edhe moti i keq i ditëve të fundit kanë shkaktuar një katastrofë të rëndë humanitare, të paktën kështu e kanë konsideruar autoritetet atë që është duke ndodhur në Serbi, në Bosnjë, por edhe në Kroaci. Të paktën 35 persona kanë humbur jetën, ndërsa mijëra të tjerë rezultojnë të jenë të evakuar. Ballkani është nën pushtetin e ujit. Të paktën 35 persona kanë humbur jetën, mijëra të tjerë janë evakuar, ndërsa dëmi ekonomik është ende i pallogaritshëm. E tillë është panorama që ofrojnë Serbia, Bosnia, Hercegovina dhe Kroacia, por sikur kjo të mos mjaftonte, kësaj situate të gjithë i tremben për faktin se më e keqja ende nuk ka kaluar. Një valë re përmbytje shpritet të vinë për shkak të rreshjeve të shumta që vijnë të bien dhe fryrjes së lumenjve. Përmbytjet kanë shkaktuar probleme në furnizimin me energji elektrike në disa zona të Serbisë, ndërsa autoritetet janë në alarm për rrezikun që i kanoset termocentralit kryesor të vendit. Zona të tëra janë plotësisht në nxotërim në ujit, i cili në disa vende arrin lartësinë e një tsunami. Për të ardhur në ndihmë banorëve të prekur gjatë ditës së diel, mbërritën ndihmat e para ndërkombëtare. Me një situatë të jashtëzakonshme po përballet edhe Bosnjë e Hercegovina. Rreshtit e tokës kanë fundosur shtëpitë të tëra, ndërsa disa rajone kanë marrë formën e liçeneve. Thuaj se 1/3 të gjithë Bosnjë e Hercegovinës tani është nën pushtetin e ujit. Autoritetet kanë probleme me evakuimin pasi disa zona kanë mbetur të minuara që nga lufte viteve 90, pasi friksohen se shpërthimet të mundshme në këtë situatë do të shkaktonin rritjen në numrit të viktimave. Përmbytjet shfaqen kërcënuese edhe në Kroaci. 50% e Kroacisë tashmë gjendet në ujë, ku mbi 1500 pallate shtëpi janë përmbytur, ndërsa rrezikohen totalisht edhe 10.000 të tjera. Ndërkaq në zonat e prekura në tre shtetet, shkollat janë mbyllur, ndërsa autoritetet kanë angazhuar edhe zjarfikse të pjesëtarët e gjandarmërisë për të evakuar banorët nga zonat e rrezikuara. Banorët prej ditësh lëvizin vetëm me varkë e gomone e janë strehuar në çadra. Lajmi fundit i pjesës parë të këtij edicioni qendror lajmesh është një lajm i mirë për gjithë tifozët e Juventusit, i cili është shpallur zyrtarisht kampion Italisë, ndërsa ka vendosur edhe një rekord të ri europian në kuotën e 102 pikëve. Bardezinë fituan 3-0 përballë Cagliarit, duke vestuar titullin e tretë radhazi në mbyllje të sezonit, që është konsideruar ndryshe edhe një si sezoni i jashtëzakonshëm.
Juventinat nuk din të ndalen. Bardezin kanë arritur të koleksionojnë fitoren e radhës në shtëpi të 19-ën sezonale, duke vendosur edhe një rekord europian prej 102 pikësh. Askush më parë si armata që drejtojnë nga Antonio Conte nuk ka grumbulluar kaq pikë në Itali dhe në Europë. Juventus ka mundur 3-0 Cagliarin në ndeshjen e fundit të kampionatit. Sfida ishte si një ndeshje servitore për Bardezin, të cilët kanë në gjirin e tyre një kampion si Pirlo, që goditjet e dënimit i ka kthyer në penalti. Truri Juventusit shënoi që në minutën e 9 për t'i dhënë udhë një fitorie të madhe që do të pasojë nga një tjetër gol i Llorentes në minutën e 16. Në fundin e pjesës së parë, Markizi u shënoi një gol spektakolar pas një veprimi të bukur në zonë. Markizio, ничего себе! Ndërsa tifozët nënguruan të shpalosin dhe dashurinë e tyre për trajnerin Antonio Conte me banderola të shumta. Pjesë e dytë ndërkohë ishte vetëm formale, pasi Bardezin kujdesën të mbyllën 90 minutëshin. Futbolistët parakaluan më pas të gjithë njëjë nga njëjtë në terrenin e stadiumit olimpik, për krah fëmijëve me fanellat e 19 skuadrave të tjera pjesëmarrëse në kampionat, që simbolizojnë dhe respektin ndaj kampiones. Gjithçka përfundoi me ngritjen lartë të trofeut nga duart e kapitenit Gianluigi Buffon. E ka rënduar Gianluigi Buffon, Juventus zyrtarisht kampion italis për sezonin 2013-2014. Festa Bardezi ka filluar në Juventus Stadium. Juventus mbylli një sezon të jashtëzakonshëm me Conten, që festoi titullin e tretë radhazi. Tashmë detyrat janë dy: të mbahet Conte dhe të synohet Champions League për sezonin e ardhshëm.